Në 2013 janë deklaruar diku mbi 100.000 antar. Kjo çështje antarëve për mua po, është e zaurua. Si, 25 është një problemi, numër mjaftueshëm, po prapo duhet di çfarë ka, çfarë zotëron ju sot? Për, ja, po të them. Përveç parimeve dhe vlerave. Okej, okay, e kuptuam. Jo, po, ajo është qendër. Po, dakord, po. Po si, më fal Bruna, ti kur zgjohesh në mëngjes? Pa duhet çfarë qëllimi keni jetë? Thjesht të rrosh apo jeton mbi disa mbi një shtyll vlerash mbi të cilat ti ndërton jetën tënde. Ke shumë drejtë se ti po, po kush ku mbështet ti para pjesë? Kush mbështet? Kush e mbështet po parime? Jam dashur me këtë. Ka një pjesë të grupit parlamentar që më mbështet, ka gjithë kolegjin e kryetarëve që mbështet, ka kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike që e mbështet, ne mbi këto baza do ndërtojmë aksionin ton politik. Por është shumë e rëndësishme, është jetike për të vend, sepse ne unë nuk di me çfarë fjalë është Ashaj më Edi Ramën. Kam 10 vjet që i them të gjitha. Jo, nuk e vëjtë Ashaj, duhet Ashaj kryetari jot. Ti dhe unë nuk kemi një zinë për atë, po aty ai gjë. Ja të them një gjë. Kryetari im, për kryetarin tim Edi Rama është në ai është në dosje me Gonika. Po, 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 po. Ky kryetari, ky kryetari, ja pra, duro të jap një përgjigje. Kryetarin Për kryetarin tim, ai zotëria atje, korruptoi agentin e FBI-t, ku ju ngrini ty e dyshimi për lidhjet me së Ramës së Bashës. Prit një sekondë, ja të mbaroj. Kryetari i rithemelimit ndërton kulla me Ramën. Ato ai s'ka guximin të thotë një gjysmë fjalë për atë. Nuk e di shumë mirë unë atë, sepse ai zotëri, akuzon çdo kënd. Nëse që ka kulla ime, nëse që ka kulla ime, tha, anullo lejen. Apo? Po. Kështu, do të thotë sfida është anulloj, po sa mbajti jo sfida është të tregosh lidhjet. Ai kryetari i jotë akoma nuk na ka treguar ne dhe sepse ai të çon në spak, ne kemi çon në spak dhe po ne kemi çon aty te ai pallati te Rominisi. Zotëria në politikë nuk ka hyrë me një valixhe druri, që nga kohë e komunizmit. Ka ju me tregoj se si ka. Po jo tani se tani se po çu argumenti dhe po i dësh dekë model. Argument, mua m'pëlqen shumë argumenti. Me Bashën Edi Rama po shkon në një përplasje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të çështjeve me Gonikal. Me Berishën po ndërton kullat se ja ku e ka atyre, opozici bën moral nuk i ofron dot. Bruna. Opozita është çështje morali. Ti duhet të qëndrosh përballë me vlerat. Në qoftë se ti sot në atë takim je frymzuar nga disa njerëz që kanë qenë Partinë Demokratike në qeverisjen e saj 2005-2013, që në vitin 2023 duan t'i thonë shqiptarëve që ne jemi e keqja më e vogël, kjo nuk funksionon sepse me mekanizmin që ka Rama aty ti vjedh zgjedhjet. Prapë, edhe kur ti vjedh zgjedhjet, ai përsëri nuk do ndëshkohet sepse për sa kohë ne do të kemi në këtë kamp të politikës persona që janë të padëshiruar, ne nuk do të kemi kur një mbështetje të qartë. Jo vetëm nga faktori ndërkombëtar, por edhe nga shqiptarë, të cilët duan një shkëputje nga kjo lloj politike, sepse nuk mund të thuash ti 100 zezat për një person dhe ti në darkë pasa ose në mëngjes të mblidhesh një sallë hoteli e të thuash që andallim loje, jemi gjithë miq tani. Është i keq i Ramës. Një pyetje Leonard, përse